meshkujt shqiptar nuk para janë mbajtur në botë për meshkujt të bukur. Janë mbajtur për meshkujt të fortë dhe prandaj ne kemi traditë. Sa do kupton meshkull i fortë, ai se dhe prandaj kalamoj. Dhe prandaj ne kemi jo fare me boshun kalamoj. Ja ta them unë. Boshun kalamoj, do të thonë që meshkulli i fortë. Po i fortë është ti. Se më bën jo të bukur. Mirë. Më bën pyetje mua dhe për gjithë. Pra kjo po humbet, mfal, lutem. Jo, pra kjo po humbet dita ditës, po kujtimi nuk është në brendësitë këtyre. Të sigurisht femrat po kalojnë në një pozicion shumë të fortë, shumë maskullor, po e kapin te veta im, por është vetëm shumë më të fortë se sa 107 shtetet në botë drejtohen nga meshkujt, vetëm 7 nga femrat. Pra ne do ta nemi matriarkatin ju, se ju, pikërisht ju, ti panter, edhe Elena Trojës e shkatrut për një dashur vendi. Jo, prandaj bën lufra në botë. Ora dhe jetë bëra krahasim. Jo, mos ka asoj. Ne bëj krahasim. Po jo, më ke shumë gafim. Po ne vetë do bëj krahasim pse? Po s'ta lejo, mos s'kam si ta lejoj. Unë jam Silvana, pra më krahasom me Silvana. Po s'kam çefun të drejtoj, më shumë çfarë bëj. Jo, po sa bukur e pranova atë komplimentin e Zhejit që ta bëri. Të tjetëm si se pranoni, që kisha? Po nuk jam pantera, për që linje ka qenë? Unë ashtu të shofë si pantera, se do një da glabronit gjithve. Êshtë, a, ti ka thome i kapsh, u thash është e ka bukuri u lurit. Se imi zhej, shiko, kjo është gjuaj që përdorëshin Tiranësit edhe për para, edhe për para në dhjetës. Pantera do mishë dhe gjak. Kjo të regonë edhe një zemra. Ti do zemra. Jam të mpje. Ati që kam në nënvizuar. Se mërë vampje. Në ketë sigur që smerë. Zerra ketë. Po të kujtojt edhe në... Zerra. Ate shko bëja në i vend tjetër, jo studi në zhej. Okej.